Jashtë plak ja du të konsumu shumë, është Problem. të konsumu shumë, s'di me që me i majtë. Sinqerisht. Mirë, çuna, atëherë unë po iki, po ju lë, jam ju Ti shko, falenderoj vazhdo, se shumë, ke u punë. kënaqem shumë. Faleminderit ty. Do shihemi kur të dal. Patjetër. Do vi, do pi një kafe aty me ju. Faleminderit. Po ti kaq thjesht sa e bëre. Tani. Kam ju një Ej, tip po, kremi ti që kaq- më kujdes. Kaq thjesht sa e Okej. bëra atë, pse s'bën edhe një S? S. Një S. Sara, një Sara, po kisha Edhe bërë një një Sara tamam, pse të bëj S. Ja, S. Edhe me mbiemër. Po pse Sara Karaj për ty shkruaj? Sara Karaj, më fal, gjithmonë do ndihem fajtore që të largova nga ferma, por dole me dinjitet, testamentin ku e ke, amanetet ku i Pse ke. nuk e bën një S? Se ti e Tundu. kishe kështu. Dundu, Sara Ti bënte Karaj. tatuazhet direkt kështu. Hajde, Bë zhën, Sara kjo Karaj. bë S, ama. Ti bë zhët, kjo bë së. I del më shumë, do i dhemi pak. Po të çmimi se me, se... Po, po. S ja bëj kollaj. Një, gërmë Po bëjem një S. Do ta bëj kur të dal, Sara, ta premtoj. Ma premton, do të të shkruaj. Patjetër. I keni në shpërnda numër, e kështu, Do ndru shkruaj, numër? do ta gjej në Instagram, do të shkruaj Zhaku mos harro sën. Mos bëj blok, lale. Po dole përpara, të lutem bëj edhe ma, më Po dole dërgo- përpara, ka i ka i muhabet, Sara, bëj valixhën. Pret, Ua. Shkruaj amanetet, Se, testamentin. Po dole ti përpara, them. Testamentin, Të lutem, mos amanetet, shoqes time të ngushtë i lë duhanin dhe purot. Po me bo sën sonte. Sara, Jo, që se e bo, po ta qa- bëj qa sën ofro? sonte, do ma japësh, do më japësh cigare dhe puro? Jo. E, po s'qe ke gjë pra. Duhet me shkërby një gjë. Unë e bëja sën për shembull, për cigare dhe për puro. Edhe ti do me Unë kishë. jap të drejtën të vendosi sën në trupin e vet. Shumë tjetër. Çfarë, çfarë? Do drejtën me vendosë. Filloj moral. Ke trupi jot. Ale. Drejtë autorit, do më thonë, është Unë ide. kam vendos fën Boje sën edhe me një R, registered atë. trademark. Trademarkun. Rën me R, dhe të vogël. Sara, po mi dhe purot edhe duhanin e bëj sën direkte. E kemi. do japsh? E dua këtu. Dhe japësh sa? Kemi një problem, po ta ulim më poshtë. nga që Sara. Ndryshon pjesa e kësaj Sara. se do Po, formohet. një sekond, Mund ta një ulim sekond. edhe një centimetër E sa. mos i ka flokët ashtu. Sara. Ëm, Besoj një s'po më centimetër mund ta pëlqen ulim se më si poshtë. duket. Sara, E lem. e kemi, e kemi dillin. Si doj zemra aty. Duhani dhe puro Sara për një sën në trupin tim. Jo, jo, e lem. S'më Po pëlqen. se si bezdi fare. duket. E lem. Shumë mirë. Sara, Jo, jo, lem. Ta bëj testamentin, amanetin, edhe unë e bëj sën direkte. Hajde, para popullit shqiptar, populli i dashur, ju O, jeni Zhak, ik o dëshmitar. Zhak, futja dhe i birr. Ik, Do ja taksira. fus, unë kam thënë do e Futja. thaj gjithë frigoriferin. Shko thaj sot. Gëzuar, Jo, jo. bëj shishe birë Po. apo peshkut. Doja me shkujt vatan në fakt, më pëlqeu kjo. Pse se bëre? Bëje, bëje se kanë çunat kose s'do ta bëj këtë të fundit. Do bëjmë sën. Jo, do bëje bësh ti, se amanetet, unë e kam testamentin. Po ç'ke atëherë ti deshe që unë bëj sën. Tash unë me po të që e kishe propozoj kaq një të pak, thjeshtë, një të bëje ditë. tatuazhe, bëje një s. Ç'na ka gjetur, këto ngatarroj me fjalët e veta, mër zot, që janë këto kalamoj Faleminderit. kopshti. Nuk majnë mend Hajde, çka mirë kam pafshim. Çfarë, çfarë, çfarë s'ma men? Nuk majnë mend them çka kam thënë këto. Po s'maj men, më janë të tmerrshëm, kalamoj më. Hajde, ciao, mirë pafshim, çuna. U kënaqa shumë, faleminderit. Ta gëzosh. Lën pak fare. Po, lem. Ta erus një fjalë. Çuna ishit fantastik. Për ta tregoj dhe do ta tregoj dhe Pat Corin. Shumë bukur kanë dalë. Po edhe rrejti ishte shumë mirë, vetëm si Nuk më pëlqen mua se si duket. Sa është e bindur? E shikojmë E në më dytë. mirë këtë. ose me pas bë pak më të madhe. Po pra, pak. E pra, nuk jam e bindur sepse nuk dua nga që u bën dy tatuazhe këtu, nuk dua të mbushem me Pa dy të mendua edhe ndodhe. Po kësaj ç'të i bësh? Me la është si. S'ka ç'të i bëj, se ç'të i bëj. mos. Bëj një gjë Unë si. dua ta heq fare. Me heq, vetëm me la. Vetëm shumë. Ose mu është me qartësu pak si punim. Bën shumë tash. Të dhëm shumë. S'ke nevojë ta A, heqësh dëm. fare. Them lazeri, më shumë se tatuazhe. Më shumë se tatuazhe. Djeg, po ka disa lagje që janë shumë mirë. Që është limit, E di, i po, vendoset i tip gjelit. Tip është, Në sa seanca ishte? bëhet e lazeri. Kjo ja 10 seanca i do. Po, bëhet e lazeri, Se është e bëhet sa është e madhe. vjetër. Edhe bëhet sa është e pigmentuar me Po ti, thellë. po ti bëje një kështu sa me, si thosh, zbeh, edhe bëj diçka tjetër sipër. Që sa Dua të të lejoj. Kjo Do, është po. shumë. Edhe Ashtu shumë e, për shembull dikujt një klinik kështu i tham, zbeje, Zbeh edhe si i të bie. marrë mas mi dojë shumë e erë. Do ta Mi shikoj. dojë mas mi dojë shumë e zezë. Pa. Edhe zbejnë, pastaj mu është me bojë të qartë. Po. Tani, Ma mirë. përveç se bëra këtë tatuazhin për çunat, bëra edhe një tatuazh për fermën. Po kino. Kam bërë patcoin, a duket? Kam bërë patcoin te këmba. Te këmba e djathtë, që thonë, futu me këmbën e djathtë, ja. Faleminderit. Mua. Shumë faleminderit. Ishe shumë i mirë. Kënaqësi. Shpresoj. Shpresoj mos kem lodhur. Jo, as pak, as pak. Faleminderit. Një gjë të fundit. Mirupafshim! Kalofshi mirë! Faleminderit shumë. Ciao. Mirupafshim, ishit shumë të mirë, shpresoj që të keni sa më shumë suksese jashtë, do shihemi jashtë. Faleminderit. Me qejf ju presim. Po. Sukses edhe juve. A ju. Po, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Paçi, kalofshi mirë. Shifna, Hajde. kur të çlirohet Shqipëria. Suksese. Shtet dha, Ai, mirë pafshim, të shifna, fala. shifna kur dalim. Shumë faleminderit. Natën. Ciao. Faleminderit. Erdha. Sa e bukur ka dhe? Shumë e bukur. Po si vune, a, e vune. Po po, e kam vënë. Tashi, taksirat ke justifikim ti që s'do gërmosh, se ke po tatuazh. Në fakt më kanë detyruar. Po pra. Si që ke parë? Kam që shumë e detyruar. Unë, Arbana nuk e bëj dot të sfidën se kam vendosur tatuazh. Jeni gati për tatuazhin. 1, 2, 3. Ku është? Uhu. Ha? Unë thash, a di si duket sikur ka dalë në një fllusk nga beli. Shikoj tjetrën. Ajo me të kuqe? A, ajo kjo që nga e bukur. E ke shkruar edhe gjithmonë? Pa. Se bukur? Gjithmonë. Monë. Mon nuk e pas e shkruajt mirë. Pse? Jo, është kjo letra. A, është letra për sipër, po ne. Je, është plasmasi, si duket. Po prapë e ka që ka me shkronja më të vogla monë, gjithë është më e lexueshme. Jo, kështu Apo ishte më bëjnë fonti. Je, është. Na, sa shumë Jo, jo, të ashtu. mos kishte problem me shkronjë. Se i keqe. Është kapur kjo mishi, është Ora, njësoj. shumë ishte për të thënë, kam qenë Por edhe mua shumë duken shkronjat si Ka kjo mua ishte më mishit, të kam pa ca ca rilsa kështu që ja bën tatuazhin ai dhe ka dalë fytyra, Ah, ka sa bërë e portretin, vesha. ka dalë fytyra dhe e- ja hap lëkura i thotë e shef, e shi sa mirë e ke, sa e lëshon thot. Shikoj. Sa të bon? Mua vërtet. Tjetër? A s'bon atë rrethin? Ja, se bërë. Peshku që kishin bërë. Ta kisha bë unë atë Po si e tha kjo, ma bën bën Sa bukur. Ta thonë dy mrena që e dum të dy soj. Edhe ata i kam thënë që do bëhet një për të dy. Kishte shku ta gari ishte thënë Pisliku. Po, qa Përtojnë pisliku. po. Nuk si si Përtojnë. Ja pije një. Sa nerva kam, o, edhe me bë tatuazhin. e. Që si Edhe po pra, që, e si që të më, edhe me e bë për qa. të fortë. Ja, aty janë akoma. Kishte thonë Agaj që do e bëjmë të dy do më thënë soj. Po. E këto çunat i kishin përgatitur për të dy një lloj peshku. Po që jemi të zitë as ti ta bë. Qa është kjo? Ka bë peshkun që do të e liri. Si, sa, do të thënë deri ku mund të shkojë njeriu për lojë. Ai u bëri tatuazh o burr. Tatuazh. Po mirë, pse Është në bukur i ka trup. dalë. Po ç'lidhje ka? Se bësh tatuazhe Po ka pa lidhje? Në fakt ajo kishte edhe F, E, D, S, M, E, çfarë s'kishte edhe trupi. Po i bëri i, Jo, nuk, nuk e bëri. Po s- është mërzitshme. Është bë dhe. Normal e burr. Shkruaj ajo gjithmonë te trupi. Po mirë, më ti s'ke humbë gjë. Ti që erdhi nga mrapa pastaj. Po shkova, kush ka lënë se ti ke lënë sa atlete për Si t'u më larë? shkruajt ajo, për shembull, të, të më dëgjoj mua që do them, do kam- bëj do kam bëj çantë. do bëj një kam çantë, dhe thotë ta bëj edhe një kam çantë këtu. Po mu do mik të zari. Po, e ka për tatuazhin të boni zhakë. Që ti dhe mash me në gjithë jetën tënde që e ka Djerë do ishte për shembull, se ti ajo gjë jote ta tatuazh me kopjash. zhakun. Ose me ty. Po shihet ajo është gjë e ime. Po pikërisht. Do një tatuazh në bashkë. Se qa kam, po. Po, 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 po që është idiotësi, është idiotësi. Po, për për personin E, që e bën. shumë, e, po, shumë, shumë pislik i bukur është. Shumë pislik. Personi shumë Fort pislik. ja ta Shumë fort, si shkon. Po, se e bëjmë bashkë, ne edhe ka ma kem mësu. Një tatuazh, tatuazhin e dikujt tjetër për lojë. Fort ja. Fare, po po. Në të ishte pjesa më e bukur. Që Liri ishte ka gaja të jashtë, e kjo nga këtu bërtiste. Në fare një gjojsh. O, sa kom qesh. Sara të agaj. Provoku situata, më më. Ti të tregosh edhe agaj, që ka qa bërë. Besoj se është për këtë, po s'ka gjë. Jo, do rrish Kostana Qenë ata? po pjata, zemër se Sergini duhet me bo këto. Bravo, se Kostana si ka bo pjata. Po, Sergini duhet të bëjë Kostana pjesën bëj pjata të mëngjes, pulat mas dite. Po, Me që në, me që mëngjes nuk çohet dot për pulat, mëngjes Po. shkon moza ke pulat. Më si ka sera, Po, serat edhe... Po, Liro. do bëj edhe Afroje. Po mërzite. do bëj edhe di. Iliri, Je Iliri, bën, është bën si dush. ti do me majt prap këtë ponin, gomarin këto? Po, po, po. Edhe ujitje s'ka. S'ka më ujitje që ujitje. Që më ujtë, Që u kthyn më gjitha. Ponin, Po, po mas kthen dite do e mbaj u isim bujata. lekët. Si do si nda- si kemi ju Ndroxhelin. të tarë, E, po si më punu gjithë tokën dole asë Si, gjë. si doni. Ata e mbajnë, ata i mbajnë, Si keni mbajt deri tani? ata i mbajnë liri, mban kalin dhe paradite dhe mazite, bojari mban gomarin dhe paradite dhe mazite. Okej. Pa shumë Do me prapë, thënë- me që janë Ose, mësu me atë po. ty. Po, hajde se i maj dhe të dy unë, se problem Romiri se ka ko vuje dhe i lopën grush edhe barë, kositje. aman. Edhe me i mbledh ato gjërat që bëjnë. Sara ka lopën Se mas problem. dite, do bëj I mbaj unë të edhe- dy, lëroje bujarin, bëj ve me një gjë tjetër. Po, deshe. se në shtëpi e, nuk para bën ai. Ha? Okej. Po se më tha sot mos më le mrena në shtëpi, tha se jam lodh të punu. Ndërkohë ka la dy herë Nuk do me pjatat. nejt me në shtëpi. Po mirë ve, Tu e ve këtu jashtë edhe te gomarin. po ashtu bëje. Ve ke oborrit, pastaj oborrit. Të pasoj o Ve i gomarin dhe Kush oborri, oborrin këta? dhe mu mje ponin dhe i gjë Këtë tjetër që beach bar. Prit. Indri ka ik. Po, Sergini ka. Atëri unë prap ashtu paradite, sa në ke Po, dite të ke di, delet? po. Po, ashtu le la. Paradite, serat, të plenat ne që janë. Hajde se këto i gjitha i Po këto i bëjmë gjithë mos e. Shif, qatë ketë një gjë bosh, po ashtu më thuj. Këtë glasrumin ku do e japim. Që Se të di një pra. glasrumin? Glasrumin, Duhet pastruar. Qa the? Okej. glasrumin o do e mbaj unë që të O, kemi tha. edhe glasrumin edhe livin. Se harrova të thoja i qik për Që këtë. ka tjetër, glasrumi, si bie vetëm gjithë kështu me... Për Veç çfarë? me e fshi edhe me me i marr plurat. Kisha mojë qik ato. Po desh. Shifni me Për gocët, ndarje. po s'është Ah, po pse s'më Mozës e ka pas lënë kjo. Ja, do iki pastaj, kur ti në çunën. Ti them për antialergjiku. Ha? Të gjithë brenda. Isha më kanë gjuhë. Mbaruar, mbaruan dhe drunjt. Po, mbaruan. E po, Kujtë më do. Vis, tuhet. I ndoshta. Po e fut mrena. Bëra, pse ç'a kujton? S'të mbuloja gjithë kurrizin. Bukur e gëzofsh. Pa e ke bo me vërtet apo e ke bo? E vërtet, më se nga që ka dhe ngjitjen Ato dhe e kishe dhe dallohet. dorën pupël. Bukur e kanë bo. Edhe derën. Shumë bukur. Që ka dhe qese. Jo, për Kishte mua. bërë shumë bukur, Për po mua duhet unë këtu, faleminderit. sfumova pak. Shumë bukur, po. Se ato kishin bërë komplet. Shumë e bukur për Po nuk dua që të duket. Më mirë ta nxjerr kur dua. Poni sa më, sa më s'me boj tjetri. Si qesh, që zgubi është, si qesh. Po shumë bukur që pas ka bukur. Ja kanë qarë. I ka dalë e bukur. Sara, moj Sara, shoqja ime ngusht. Po, pa, i Si së se se bëm bënë atë për së- këtë. Nuk e bën dillin. si? Nuk e Se bëri se bënë. dillin. Se bëri se. Jo ti be, ti... Ti me nuk e me bëre bo ti- dillin. Që dilli, që bëj kësën? Te bësh ti Po së? unë pra do e bëja E sën, bën po ta Sara ajo. të Ah, bënte çfarë kërkoj testamentin. Sara testamentin, amanetet. Që i kërkove ti? Testamentin. Duhanin dhe purot. Shoqes ngusht, zhakut. Shoqes ngusht, zhës. Se bësh, të? Jo. Për një s, që unë Sa të se Po disa i vogël dukesh tjera, po të them as 18 vjeç. Po dhe nga mendja, dhe nga gjëra, dhe nga gjitha, kur, kur kërcen, kur i këndon ato këngët, ato tekstet. Dhe nga mendja. qyqa. Ha? Dhe nga mendja, jo, Po, është i pjekur ai. Kur këndon ato tekstet, Si nga mendja jo, të betohem kur këndon ato tekstet e atyre, 18 vjeç. Si mëson, si ka pas ky pasion për t'i mësu këto tekste kaq elementare? Mbas pasionit të muzikës. Nga përzemërsia. Lirin këmbim asnjë gjë. Po ne kishim bërë deal-in që do bënim të peshkun të përbashkët, do ishte një tatuazh Ai thot jo. Po mirë ma, ai thot jo, po kjo është e vërteta, kjo po që them unë. Po ti, dhe me ça logjike do bëje peshk me Ilirin? Me ça logjike? Po. Po e kemi diskutuar, mi e po vendosëm bashkë. Kur po pikturonim, ishte Ore, pse do bëje peshk? Për qefin tonë, ta kishim kujtim nga ferma. Nga ju, kujtim ju të dy bashkë? Po. Pse? Pse më se? Po të shpun ke ti. Po ti me ça logjike më kërkon mua të bëj sën tënde? Me të njëjtën logjikë që po thua ti dhe ndoshta. Pse që nga, po atëherë pse që nga po kjo? Po se ti e theve akullin me atë të të peshkut, thash hajde futi dhe i së. Je që vesën. Po ishte konteksti i tillë, ashtu e vendosëm, Aga Llesha do vendosjet edhe fjala ime është vërtet. Hmm? Pili vesat akoma. Ti mos dysho te unë, Sara, e unë jam i vetmi njeri që s'gënjej. Ka që kur ka marrë do vish që m'ulet gjithmonë te këmba. Nuk është se. Unë nuk jam njeri që gënjej. Si? Nuk gënjej. Nuk e kam mund ta kesh, mund ta kesh kri, mund ta ketë thënë edhe në moment. Hajde mor yll botet. Nuk do të thotë që është e vërtetë. Dakor. Si? Po femra ma e bukur në pyll. Ore, s'kam që ashtu se nuk më intereson ti e bëre atë tani. Të intereson më se po merresh me atë muhabet Unë po merrem me ty, me këtë diskutimin. Ti po merresh me këtë, po si nisi, po si qysh, si u bitis, atëherë unë po ta sqaroj. Jo, unë thash si ka mundësi, edhe sikur të jetë e vërtetë, me çfarë mendsh? Mirë, është e vërtetë. Me çfarë mendsh? Dy njerëz. Jo, me çfarë mendsh? Me çfarë mendsh? Çfarë logjike? Me çfarë mendsh? Dy njerëz që vinë në fermë dhe kanë vetëm 3 javë që njifen, po. do bënin një tatuazh të njëjtë që është një peshk dhe një grep. Me logjikën tonë, me mendet tona, me këto. Unë për Sonin e kisha boj tatuazh. Po pra, pikërisht me mend.